الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. شتو متهونج من فاطمة ترس هذا درس خذه ما سبق هر برا فالدري ميتاكون الله ذو الجلال i cili ne ka bon nasip që me hi në këtë mujtë Ramazanit po qedë po bonhet kismet edhe medali inshallah bin një lapi tina pashtu falëndërimi i takon Allahu Dhul Gjelali cili ne ka dhonën shnetin që me mujten me madhnu Allahu Dhul Gjelali që ashtu që shiko hija tina pastaj pra salavatet dhe selamit i qojna Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam i cili akonën shembëltyra ma e mirë e muslimanit i cili mas shumë ti dhe thot i ka bon devam sidomos që të dhe ditë e fundit të Ramazanit që ashtu që shkarë në hadithet për Amiri sallallahu aleyhi vesellem këto dhe ditë e fundit veqe vet u qëjke për urnëke dhe familjen e vete që mi bon devam pak ma te për i badetit une nejmën tem po edhe nejmën t'juv nëse jeni razi si tini razi që anë e dorën Haji Selman, a jetë razi? Haji, selamu alaikum. A jetë razi, mi thonë faliminere, hafëzit që ne i fali këtu katër e qate. A jetë razi kretë? Inshallah, Allahu Dhul Gjelal, je për jumër edhe shnetë, apo këtonë që mi bon hizmet dinit e inshallah, Allahu Dhul Gjelal e shpërblen. A shkënatësi, do të mu falë mas një vlau tanë, edhe me pushu në namaz, bashkë ashtu që shi ka përmenë për nga mirë, sallallahu aleyhi ve sellem, kër i ka thonë, muezini tina, e rihna bis salati ja Bilal pushona me namaz o Bilal se namaz jashtë për me hi njerit me pushu edhe me i shkue halet edhe dertet e dunjojës edhe gjatë o momente dhe thot tërës a ina namaz dhe thot më konë lidhje me Allahun Dhul Gjelal por une si një vlau juj i dikujna pak ma i vogële i dikujna një vlau juj pak ma i madhë ku du mi ju ka dzu një halë dhe një dertë tonin. Njëheru pa të mledh një grupe hoxëllarve, edhe bisedojshmi për disa probleme të cilat dhe thot i kemi na në mesin e gjematit ton. E një ndër ato problemet, qka ashtë problemi dhe thot kur shkojna me për cilë një vlonë ton të vorët. E vjen dikush apo ton jovnë që të najlonin, ai tjetër jovnë që të plastikin, ai tjetër jo do të mëmnuë një kapuç, ku e di çka apo ton, secili hakot me kallzu diçka dhe hakot me u përzi atë. E masanena çka me knua xhe. A me knua surët, a me bë dua, a me aknu tallkinin, a me kallzu dersa, do thot disa mesele të cilat nuk janë kanë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por që janë prezente në kohën tonë, edhe duke i bona qëto muhabete, duke i bona qëto muhabete, kur që në erdhën disa vlazni, pi Shqipënijës, hoxhallar të ri, shka kanë mësu edhe ata, me neve, në ato njëtët fakultete, shka kina mësu na. Edhe hajrola, tha kuj patët muhabetit, më stja prishna na muhabetin, edhe na pi kalzojna, edhe masi në i kalzum, atë thanë, lumët jo, shka i kini qëto derte dhe qëto gajle, e nuk i kini dertet tona dhe gajlet tona qka halat e na i vorosin muslimant edhe jo muslimant me një parvore ha? Muslimant edhe jo muslimant një parvore shqiptar, a i shqiptar ki shtini, qati bashk halat e na kur i vorosin nuk i kthejn ka kiblia halat e na i vorosin me tesha ha? Su ku shkijet të na, shka i vorosin. Halat e na, i vorosin me sanët. Ha? Jo dhe thot me heke dhe me shlu dhe thot gjenazën, po me gjithë sanik. Edhe i përmeni edhe shumë disa probleme të cilat dhe thot javë kam jelën Enver Hoxha edhe s'kam ujtë kërkush po me i livritën e tash ato henes dhe thot duhet me i morë edhe me i drejtu edhe me i qitën dizen që ato probleme
unë alëm na dhe që tahi po shiqohemi njani qetrin me zveti edhe kur po shiqohemi heme nëse se cili po donë me thonë një laf qka e ka në kryin e vete cili ashtë e lafi po faliminerës be shumë shumë faliminerës hoxalarve tonë pleç qka i kina pasën pa marë parasyj se sa ilëm kanë pasë dhe sa dituni na i kanë rruj qëtë mihrab a që shto vleze na i kanë rruj qëtë mihrab sot po bëjmë muhabet me nanën teme kam një nanë plak 80 vjet edhe u bom muhabet apëton në kohën e sajna sa hoxalar ka pasën fshati i sajna edhe janisi me i përmenë tha që ka që hoxalar i ka pasën e ndërta ishkon një mola alia edhe po ka dhën thot kër e ka morë vazifën 40 vjet i paska bon devam gjamiës nuk i paska kapërcije asë një sabah 40 vjet vlezër që qëni qëfar hoxë qëfar alimi 40 vjet me priashtim një nat aj efendia që aj mola alia një nat paska vendos me shku me vizitu motrën e vete edhe qatë nat kër shkon me vizitu e motrën e vete atje bjen shumë shi shumë shi edhe kur bjen shumë shi ato qohën natën edhe qëta e bojnë panik u zbunë, thojnë o, që nëpse na mur reka po nuk i ka thonë na mur reka po na mur smirajka në me ki smirajk shkaj vjen një reke cila ka përcen në përfshatin smir e masenej mas fshatit smir ka përcen në fshatin pëzharan e ato pëzharan lita gje shkaj në konën ka thonë që nëse na mur kjo reka shka po vjen prej smirës a ki vet i smirës, gjënoj thët haj subhanallah, pali shka pas ka bo motra ime se ka shku me vizitu motrën e vete a ma mu qutash edhe me hinjë haqet të dhondrë me thonë hape shka të bo një motra ime gjënoj, s'ka gudzovë se jabanjia, përkëton, musafir të dhondrë edhe i ka dalë gjumë edhe ma tërin sabah, ma asë gjumë asë në skur gjumë kur në sabah, përkëton o vla, o qova, a flete thët jo, bërë e shfar gjumë, shfar bakraci gjëtë natën ju, banë në potera përkëton atje, edhe thanë na ka morë në smiraj, ka thash pali shka ke bon ti qëtaj në pas ka zonë berlaje jo, vla, thët, mësë banë marak thë karashi e rekës toni thëjnë smiraj, ne mën tonë qka po du me përmeni një sen dhe thët kjallim i cili akon ka bo hizmet njonin prej katuneve tona të cila dhe thët i kina pas në Kosovë ose këtu në Maqedoni 40 vjet hizmet gjamiës edhe mësë me mungu nas një sabat këta unë e për vetë së në bajnë edhe shumë kolegët mi e përton shka ina tri së në bajnë ata e kanë bon dhe thot këto pleq e sa hoxëllar na i kemi pas këto me emën të cilët spaku mihrabin na i kanë rujt spaku e zonin na i kanë rujt ha? Spaku talkinin edhe qefinin na i kanë rujt spaku kër kanë vërosën i kanë vëros ka kibla nuk ka më nevoj kush me i drejtu dhe thot atë vore edhe shumë gjana tjera të cilat na i kanë rujtën apo këton emnat ton se me na vetë generatën teme keti kina emnat e muslimanve ama na generata e re as emnat s'kina mujtë mi avrujtën dhe thot kujna fëmive ton ty në gjitë dhe thot të lishfar emni nuk e merë vesh a muslimana shka nuk ashtë dush me vetë po mirë beti shka je thot po musliman jam e masën e hënez e merë vesh pse se s'kina mujtë mi u thonë kadal se du një bile emnat mirujt e masën e në dhe shumë disa probleme tjera të cilat dhe thot nuk po mujna me i rujtën përshka dopsijës ton të cilën dhe thot e kemi jopi ilmit se ndoshta me ilm në mesin e hoxëllarve tri ka vlezën të cilët janë në rang me ulemat e botës arabe dhe thot ka pi vlaznive ton të cilët janë qëtë shkup kur t'i këshirsh me ilm dhe thot janë në rang me hoxëllart e arabe por qka me atë gajlin edhe atë dertin edhe atë hemmin i thojnë arabë që dhe qka i këpas atë dertin për din nuk e kemi të atin vazhëllarve të moqëm të cilët janë konë isha Allahu dhe gjelal i ka shpërbli por qka është një problem të cilat se cilin e mundon që janë disa mesele të reja të cilat na po i shofmi në përgjamit tona të cilat duhet me u drejtu por drejtimi i tinve vjen pak me zahmet nuk vjen mini hera pëtër. Njatë për atinve problemeve të cilat dhe të sinqerisht duhet me drejtue qka është
është puna e namazit o vlezën. E tash elhamdullahi hafizit dule dhe na fali, ki duke na falën, normal që shejtani vjen edhe nuk lën bashmenguti Kur'anin e tina, po cilët edhe masën e të qonë herë në Arabije, herë qonë në Saudije, herë qonë ka mas cilë. Edhe ki të falë, mu më qoj ku, më qoj në Egjipt. Para 20 vjetëve, tama 20 vjetë që taj përbohën, u bo kismet me shku me studiu. Edhe ke Ramazan, edhe një talibe pak më i moqëm, për thotë hoqë, a kina me shku mu falë të filan hoqa, ishte profesor doktor i usuli fikit, edhe a i kishte një gjami dë vetën, tre katë. Edhe në gjami në vetë, dhe thotë, përveç ka majke, dhe thotë, ligjerata në Universitetin e Azharit, dhe thotë, i falke edhe ati gjematin të mahala e vete, të mahala ku ka lindën edhe ku ka jetue imam Shafia. Por, a i, hafiz i nderum edhe profesor doktor i usuli fikit, dhe thotë, mrena Ramazanit, namazin e taravis, tre her e bajke hatme Kur'anin. Dhe thotë, veç namazin e taravis e bajke tre her hatme Kur'anin, e hafiz i e disë sa duhet me ledzu, dhe thotë, që për me ba tre her hatme, vetëm se namazin e taravis. Dhe thotë, si njës ke namazin e taravis, ora 10 e kur u bitis ke sahati në 2, 4 sahat. Ama gjamia full, dhe thotë, s'kishe ku me hi, plot, jërgjit dhe thotë, duke u falë, 4 sahat, namazin e taravis. Edhe shkub na, unë edhe një shok i gostivarit, tash është një aponia atje, edhe do tjerë, edhe kur henëm atje, mu falën, si na mësuna, mu falë gatë. Pa marë parasysh pëse i na hoxalarë, edhe dura, edhe që taj përbojna plan që të ulmi, se kur falë dhe thotë sunet, nëse nuk mund është me nejtë në kom, ki drejt me ullë. Ama të dashë na me ullën, janë njëse njerëzit me kajten, dhe thotë ato shka, e ngojshin hoxën, se shka për ledzon, i kuptojshin këshilat të cilat Allahu Dhul Gjelal në i ka dhonë Kur'an, sa i gzimi ma i madhe dhe knatsia ma i madhe ashtë, kur ledzon hoxë ati për mastina, e merë vesë të shka, ka thonë Allahu Dhul Gjelal. Edhe Zatin, për që da ledzimi i Kur'anit në taravi pak ma shumë, për imami me na këshilu neve, me na dhonë vazë edhe nasihat, por na nuk e kuptojnë atë vazën edhe nasihatin, për atë asyje se nuk e dinë arabishtën, ama ato vlasnit tonë, ati e shka e dishin arabishtën, dhe thotë, kër i kuptojshin, se shka Allahu Dhul Gjelal, për i këshilon, janisin me kajt, e kër janisin ato me kajt, na në menën tonë, shka thamë, mas i spokajna, bilen kompë kina menet. Se e kajt mja api imanit, apo këtona, ma na imanin zaift, me kajt, s'ku mujna me kajt, apo bile kina menet në kom të këtërtin fund, edhe nejtë në kom të këtërtin fund, edhe e bitis. Qka për du me thonë tash? Për du me u këthit e na. Për du me u këthit e na edhe për du me kajt një problem, sidomos me namazin e taravis. A i keni pas të sa shpejt falit në përgjamia tona? A shka pëngon me konë se namazet e taravis në përgjamia tona falen qështu? Dhe thot, ka një faqe Kur'an, ose një faqe e gjys. Dhe thot, hafizit sot ma shumë, dhe thot, nuk në ledzoj. Dhe thot, një faqe e gjys. Edhe falisht taman, edhe pushon taman, edhe ke dal me namaz taman. E ketë halë edhe ketë dert, dhe thot, nuk mundu të me bo veç hoxha. Po mujna me bo na krejt si gjemat. Dhe thot, krejt si gjemat, dhe thot, mujna me bo. Po si vjetë, ko këshmi pak. Po në matë, inshallah, nëse kina qëtë gajle dhe qëtë dertë, bom i halon ma shumë. Po qëtëri në matë, bom i halon ma shumë, e masenej bom të kismet, që edhe në për namazat e taravijës tonë, mu falë su kush ka falë të jacija. Su kush ka falë të jacija, dhe thot në për vene tonë, ashtë taman. Ama masenej kur hina, dhe thot me falë taravijën, unë e për veti, për shemë si vjetë, shkova në rest, tepër, me a falë i taravijë, thashtë ja falë, që shto që shareni, elhamdullahi, pse se jem su me knu ka dalë, masin ku ta bësh, shpet e shpet dalashitet, normal që dalashitet, e masin e thojnë hoxha, spedit kas e rejt e ledhi. Nuk ka puna që nuk e din, po ashtë puna qka, që do thot duhet me umsue, mi jetue gjonat e islamit, qashtu që shika jetu, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, me shokët e vetë. Mos kujtoni se ato s'kan pas halë edhe dertë edhe probleme. Jo, edhe ato kanë pas halë edhe dertë edhe probleme, për çka? Kur ka dashur apo këton ka dënëherë me i dallashitën, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka pasën dert. Ka pas dert për këtë din edhe i ka drejtuar çati për çati. Ka pas dert edhe i ka drejtuar çati për çati. Një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tukon xhaminë vete,
ka ardh njëri ka hin xhami edhe po falet. Edhe duke u fal për shef pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka po ban, edhe tu dosh të dalë pi xhamis, pi thotë, "Hesti këtu." Shkonaj për para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot, "Pa fal edhe di herë namazin se sunë falë bashmir." Ai hapet për zditi, shkoj më fal. Kur shkoj më falën, apo çështë sukur s'pari herë, ish mësuaj çështë shpejt turbo më fal. Edhe kur dha selam, po dal me dal pejgamberi apet pi thot, "Pa hajde tek ne na apet edhe një herë." Tha shko falë edhe një herë. Kja apet, shko apet, më shku më falë, sa po bëhot, një herë fali vetë. Një herë ja përmisoj pejgamberi, që ta apet për streti. Shko u falë, apet u falë, gjunohi që ashtu që shamë su më falë. Edhe kur po dalë me dalë, tha hes të këni, tha falë edhe një herë, oj dashmi zotit. Tha unë e falë edhe 10 herë si dush, edhe 20 herë. Po kalzom, ku jam të bo dalash, e pëton që bilet falë në mirë. Pse se pejgamberi alayhissalam i ka ardhë marrë, mi thonë në këshire, se të falë mirë, po i ka thonë, hajtë falë edhe një herë që mos po përmisohet. Po kure pa që nuk u përmisu një herë, nuk u përmisu apet për zditi, atër për streti këtina ju më tek vetë, mi thonë, kalëzëm, që ishtë falëna? E, qka i tha pejgamberi? Tha, kur ta kënojsh, elhamdullahin, kënoj e ka dalë. Elhamdullillahi, rabbil alemin. Po masën e ku ta kënojsh surën, kënoj e ka dalë. Po masën e ku qkojsh në ruku, qka? Dë thot, banë e rukujën drejt. Po masën e kur të ngritësh për rukujsh, tha pusho. Po masën e kur qkojsh në sejzde, banë e sejzden mirë. Po masën e kur të ngritësh për sejzdes, apet tha pusho. Po masën e tha shkon në sejzden qeter, edhe e banë namazin krejt qështo. Dë thot, ki ashtë një api haditheve kryesor, qka djetartë islam kur folin për ta adilul erkan, ashtë një mesele, dë thot, në përqitapet e fikit, i thojnë ta adilul erkan, qka dhe më thonë, mi adhonën hakin se cilis rukën. Ledzimit mi adhonë hakin e vetë, kiamit mi adhonë hakin e vetë, rukujës mi adhonë hakin e vetë, sejgjës mi adhonë hakin e vetë, tehjatin mi adhonën hakin e vetë, që tjaj i thojnë ta adilul erkan. Mezhebin tonë, shka i thojnë a mezhebe hanefi, shka ma shumë praktikohet dhe thot, në për trojet tonat, Balkanit, e ketë Turkia, e gjysa Afganistanit, e kujdjën e sësa, plot musliman njerëzit në dunjo shka janë, kur t'i vetë shka të adilul erkan, a, kjo janë vajib. Vajibi qka ashtë, nëse elen me qëllim, namaz nuk ki. Dhe thot, nëse elen me qëllim, dhe thot, nuk ki namaz. Po nëse ban puna vaki me lon pa qëllim, përmisohet me se visejde. Dhe thot, nëse ban puna vaki me lon pa qëllim, përmisohet me se visejde. Që kjo ata adilul erkani. Po me bom i vetë ato me zhebet qera, shka ata adilul erkani? A, ata adilul erkani nuk ka vajib, po farz ashtë. Pse? Se qashtu nga kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili nga kam su edhe ka thonë, sallu kemara e të muni u salli, faluni qështu më shifni mund duke u falë. E qësha falë pejgamberi, ta adilul erkani i tina, ko ka farz për musliman, si ta dalashit, namaz nuk ki. Sukur shka s'ka pas ki sahabi, shka e ka kri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam treherë. E i ka thonë, shko falë se si e duke u falë. E masenena kërë e ka kanëzue se bepin, se pse sa të u falë, a falë e shpejt. E nëse e veti vetë vetën temë une, u e ti më laferit. Po shka be puna e qitinve apëtën të cilët, kërë e falin namazin e taravis, e falin turbo. Ha? Turbo. Bile njoni e kishë nushtë të pericin a gje në Turkia, apëtën edhe kishë falin për 9 sekunda, 9 minuta e gjysë. Ja kishin gjitha apëtën, Imam Ferrari, se këto të rritë ma mire dina, për këton, një YouTube ati hina, për këton, lip në Imam Ferrari e gjonja, për këton. Pse? Se shumë shpejt. E Ferrari është një kërë shka hetë shumë shpejt, i cili kushton gjysë milioni eura, s'kina pa në asje, veç kur dush me pa dil në Italije për pjetë në atje shef. Pse a ka gjitemi në Imam Ferrari, dhe me ke shumë shpejt? E ki Imam Ferrari, a e ka mirë? Nuk e ka mirë. Mas një qitap, mas një mezheb. Desh tuj me zheb Hanefi, desh Hanbeli, desh Shafi, desh Shia, desh ka dush, me asë një me zheb nuk e ka mirë. E kur nuk e ka mirë, na shka duhet me bo? A duhet me hesht? Apo duhet me shku edhe me këshilu u hoxhën, mi thonë, o hoxhë, na po falmi mas ti, e qështë kishë qef? Edhe ti na ki në qafë. Nëse ti e ki qilue, na e kina qilue me tyje. Po nëse ti nuk e ki qilue, atëherë dhe thotë, që ato se vape, shka nas, kina mujtë mi arritë, për shka këtonin, kina me t'i lipë për para Allahot kër dalmi në ditën e gjikimit. O vlezen, emru bil marufi
me urnu dikan punë të mira, me ndalu pi punëve të këqija, dhe thot varët piketve neve. A i keni pali sen, shpesh herë më ka bon puna vaki, kur këm dasht me dalën imam, edhe s'kum pas qërapa, edhe kur nuk këm pas qërapa, dikush pi pledgjve, i ka hek qërapa, edhe ka thonë, hoxha bërën veshit. Edhe unë si gjalli mirë, i këm morë, i këm veshit. S'kum bon polemik, për shka? Për ata s'ky sa aj e konë bindje në vete që imami nuk ban me dalë pa qërapa. Nuk përduh me këshilu e afëzin ton, po përduh me kalzu një dertë tonin. Përshka e ka aj bindjen, apëton. Edhe atë bindjen e ka pi hoxëllarve të cilët ja kanë mjellë atë bindje. E na që tahi gjëmatit ton dhëtë mja mjellën një bindje tjetër, qka është ajo që kur ta falë në namazin me falë ka dalë. Jo me falë shpetë, po me falë që ashtu që ka falë për nga mire sallallahu aleyhi ve sellem me shok të vetë nëse dojna me pas namaz. Ama nëse dojna me bon fiskulturë, mos me pas namaz, atërë mujna dhe thotë me falë qështë kina qef. Për shka kjo? Për ata syje se namazi është shtylla kryesore e dinit ton islam. Shtylla kryesore e dinit ton islam. Po du mi ju tregu një tregim i cili ka ndodhë në kone pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe me këta me përfundu inshallah këtë dersë, se ma me rëndësia është mu falë që sa me më dëgju muhe ka foli lafet qilume dhe lafet pa qilume, inshallah Zotin a i falë gabimet. Njëherë pas ka ardhë një delegacion të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe kur vjen qaj delegacion të Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, i thojnë pejgamberit kemi ardhë me pranu islamin, por me disa kushte. Ha? A ka me kushte mu bo musliman? Nuk ka. Allahu dhu gjelan në Kurane ka përmene, ka thonë, ja i ju e ledhina amenu, udhullu, fisil mi kafe, ojë të cilë t'i kënizon besë, Allahu dhu gjelan, kur t'hinin fehini komplet, jo me kushte. E këto ka nartë e pengameri, dojnë me hi në islam me kushte. I thotë pengameri, bërëm, t'ingoj kushtet e juve. Thotë, mas pari herë, ju e keni një sen, shkajtojnë Ramazan. Na nuk mujna me majtë Ramazan, se shumë zhegë. Ka thonë, ani, heqë mësa gjenë ani. Po qeter, thot ju e kini një sen, shka i thojnë zeqat. Edhe qatë zeqatit, apëta nuk mujna me dhonë se kila qilu diqysti dorë shtrengum. Ani, edhe ata mu se epni hiq. Qeter sen, po ju e kini një sen, shka i thojnë haq. E mes neve dhe haqit e kina një kabila, apëta në kina luft me to, e pritojna me luftue, edhe ati nëse ka mundësi mës me shkue, bomi musliman, ani, edhe qatë anë thot, s'ka problem hiq. Po, thot për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, shka ka më konë punë e ju me namazin, e thot, për të japë në një besë. Për të japë në një besë, që i madhë edhe i vogël nuk ka melon asë njën i pineve namazin. Atëherë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, ju tha shkoni e përhajë ju koftë islami. U quki delegacion edhe dul për gjamis për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem. Ama shok të për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, metën gjamië që ishë këto, pa namaz, pa Ramazan, pa zeqat, pa haq, veç me namaza. Atëherë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, që e tha, tha shuni, tha, unë një di një sen që ka ju nuk e din. Edhe shujtën, shok të për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe thot, kur nuk kanë insistue, mi thonë për Amiri, pse? Pse atin ve kështu, pse ne ve kështu? Por qka? Qa e shka e ka kuptue, e ka punu që ta shka e ka kuptu. Mas një vjetit, fix mas një vjetit, vin apet që ki njëti delegacion të Rasulullah sallallahu aleyhi vesellem. A shok të ti në apet në gjamija ti. Kur erdhën për thujnë, apo na njef kushin ana? Se pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem ka pas shumë delegacione. Sidomos në vitet e fundit islamit, ka nërë shumë njerëzi, sa që Allahu dhu gjelale ka përmen në Kur'an. Ka hije në fe, grupe. Dhe thot njerëzi. E kur të vinë shumë njerëzi, normalisht që mos më njoft. Por Rasulullah sallallahu aleyhi vesellem i ka njoft, ka thonë po, ju i një qatat të cilët keni ardhë para një vjetit edhe e keni pranu islamin me dy sharte, veç me thonë shahadetin edhe me falë namazin. Ka thonë oj dashpi Zotit. Na para një vjetit, për një me që ashtu e kena pas pranu e islamin, ama si vjetë kërën Ramazani, thamë, ta bojnë a probë, qishë po agjinojnë këtë muslimant, apo mujnë edhe na, edhe elhamdulillah e kena agjinu krejtë. Masë ne plus tjetra, për punën e zeqatit, thamë Allah i na ka dhonë bereqet, e kena mlet zeqatin që ta kena pru e ty për para veti. Edhe plus puna e haqit, nëse dalin ato, me na pengue në rrug, ato janë burra, na jena burra. Edhe si dojnë me luftu, po luftojnë ama, kena më ardhë haqin shala me ty.
Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u quaj u tha shokëve të vet. Es salatu imadu din. Namazi është shtylla kryesore e fejes. Femen e kameha e kame din. Qaj i cili e ngrit këtë shtyllë, dhe thot e kryn këtë shtyllë, e ban këtë shtyllë, e ban fejen. Femen hede me ha hede me din, po qaj i cili nuk e ka namazin, qerat nuk i ka hiq. Djetartë islam, shka thojnë? Thojnë namazi e shtin njerën më koni devotshëm. Se qaj shka është i devotshëm ma në Ramazan. Ama qaj shka nuk ka devotshmëri, nuk mund të majtë Ramazan. Namazi e shtin njerën më koni i gjimertë. Qaj shka ka namaz, qaj jep zeqatë. Se qaj shka s'ka namaz zeqatë nuk jep. Namazi e shtin njerën më botë rimë. Se e kam su që veç Allahut më nështru edhe kërkujna tjetër. Edhe atina kur dush me aqitën prangat e kur dusha më këtën me shtinë edhe me shkel, nuk dëronë. Pse? Pse kam su Allahut më bo robë, jë dani kujna tjetër. Qka? Dë thot namazi e mbron njerën prej veprave të këqija, prej seneve të këqija, edhe e kulon edhe filtron e ban tamam. E na, që ki namaz, i cilë ashtë shtylla kryesore e dinit, nëse edhe qëta nuk e bojnë ataman, atër atë punë qera në shkojnë kur që shesh. Pra të syje, lusë Allahun dhul gjelal, që ketë namaz të cilën e falmi, me falë për hirtë të Allahun dhul gjelal, jo për hirtë njerëzve. Që ketë namaz të cilën e falmi, me falë që ashtu që shakonë në njërneki i parë, i cili akonë Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, i cili kur u falë ke, ju ajshin kamë, sa që Aisha radiallahu anha i thejke, po bolë se të kanë ojë komët, a i theke e fela e kunu abdel shekura, a nuk meritoj që më konë une një robë falenderus. Pra të rësujë pra elus me Allahun dhe gjelal, që kina mazi cili falet në për këto gjami tona, edhe shka falet në për shtëpit tona, që Allahun dhe gjelal me fut nur në gjami tona e në për shtëpit tona, e për hatër këti namazit i cili falet dhe thot prej këtën e musliman ve Allahun dhe gjelal me na shdri bereqet e me na shdri prahmet edhe smutet tonëve mi udhon shnet. Borxhlive tonëve shka kanë Allah mi mundësu mi la borxhet e tinve, vllazni tonë shka i kemi të robrum Allahu dhul gjelal me i lirue, edhe hallet edhe dertet tona shka i kena inshallah Allahu dhul gjelal na i letson edhe na i përfundon me të mira. E lusë Allahu dhul gjelal që me na i falë gabimet mu edhe juve, se nuk ka njerë pa gabime, po ma i mirë është ai i cili kërkon falje për Allahu dhul gjelal, kërkoj falje për mu edhe për juve, për gabimet tona të cilat i bojna haptazi dhe mësheftazi, për gabimet të cilat i bojna me dije dhe pa dije, për gabimet të cilat i bojna me qëllim dhe pa qëllim, inshallah Allahu dhul gjelal na falë për hatër këti mujt ma të Ramazanit, në të cilin mujt Allahu dhul gjelal e ka shtluë rahmetin e vetë për me ishtien gjenet ropët e tina sinqert. E lusë Allahu dhul gjelal me nabon prej tënve, e kulu kavli hadha, vë stakfurullahi li vë lekum, vë akhiru davana, en ilhamdulillahi rabbil alemin. Po bërë, hoqë. Në të mbo 76 vetë, i mërë jemë nuk këmë po hush pashal, edhe nuk këmë po kreshtu, edhe nuk këmë po pashalat një. E dita, në lusë të bëjtë të prej, një mërë e kam po, për nga mërë së kam pëjmë ju krejët të kushë, e ka po aja. Ka raste kur pejgamberi al-Islam ma konë pa imame, sa i ka pas shabë, pa i ka pas imamen, sidomos kur a konë haqë. Se kur anë haqë, dhe thot nuk ka në drejt me shti kur gjonë. Ama jashtë aksajna, dhe thot pejgamberi ka pas kryet e mlu. Me ven ashtë. Kërë fjole që veç e kanë pa dhe njëherë për mlu. Po, e kanë pa. Po, e kanë pa. Po. Ani, Allah i të rujtë shumë, Allah falinderit shumë. Zotë ishë për bleftë. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم؟ للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Thank you.
drejtojnë plëtsëm i saft. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين الله أكبر سمي الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.